Presidenti Hashim Thaçi deklaroi se me marrëveshjen e stabilizim asocimit do të përfitoj më së shumti prodhuesit vendor dhe qytetarët e Kosovës. Ai bëri këto komente gjatë vizitës në kompaninë Eurolona në Fushë-Kosovë, ku informua për potencialet eksportuese të këtij prodhuesi vendor, i cili merret me prodhimin dhe përpunimin e qumshtit.